A e ke taku ndonjëherë ish të dashurën? Me kalimin e kohës, ne ndryshojmë. Edhe ti mund t'jesh me diken, madje edhe një kohë gjatë. Pastaj ndodh diçka. Edhe ti mund t'akosh pas një kohë edhe ti në mendjen tënde gjërat kanë ngel aty kur thu, si diet kishte qenë, po kur flet me njëriun e kupton që as ti si më i njëjti, as ajo s'është më i njëjti person. Kështu që s'ki dhe në kam me mojti natë të ke prasur. A mund të ke dashuri pas ndarjes? Po, absolutisht. Po çiftet që prishën dhe që duhen, ata nuk shputën kur. Po nuk ka shputja, ata mund të dohen, shdojnë si ama me ty, andej, këndej. Po më shputë, nuk shputën. Ata gricën, bëjnë diçka, e lanë një shenjë aty, dohen, shkon rastësisht që lova ku është ai, për shumë, për shumë. Ose ky thot, po i hadin shkova dhe unë në palestrë se po dhe ajo është palestrë. Po që është, janë alion e vetë në palestrë. Ne bërë të gjëra me qëllim, vish, këtë një diqka. Dhonë aty nuk ka shkëputje. Ata mund të ndonë kështu me fjallë. Po mu këput, nuk janë këput. Edhe ajo, aty ajo dashuri i rikëthejet. Po kur të shkëputët, është problemë një. Kur të këputët. Dhonë kur këputët në shpijet, kur këputët, kur e ndërton atë murin, edhe ne ndojherë ndërtoj mure, është shumë problem, është shumë problem ojtë. Si ka qenë takimi me bashkëshortën? Po përpiqem me gjithë diçka ndryshe dhe në fund prapë po vitet të njëjtën. Takimi... Aty në realisht nuk ka pas takim. Aty thjesht ka pas lafosi. Kur dyqysht i tankon, gjen diçka për me folë. Ka qenë një përvojë në cilin s'ka pas skenare. Po shumë është më rëndësi kjo, nuk mund s'kosh ti në një të rish me njerin që pretendon që e ke në zemër, edhe ti madh person ki skenari, ki përgatit temat që ki me folë, taj gjërat që ki me i thonë, nuk shkon ajo. Ti e ndjen që çka do që ti thu, ose personit kam i pëlqy, edhe çka do që ai person thot, ty kam e të pëlqy. Në sepse nuk është çka po thu, është ai po e thot, ajo po e thot, ti po e thu. Dhe nuk është çka e të bo, po me kon po e bën ti atë gjë. Edhe kur e ki këtë përjetim, do thot që nuk po ngurron me fol për gjonat që edhe ma të kota, nuk pe ki atë gurimin se që ka me menu tjetri, je i lirë pe i frikës që ka me gjyku, ajo është ajo gjëja, ti mund të thush vetës që është dashuria jetës time, po nëse nuk i ki këto sene, nuk është dashuria jetës. Se dashuria jetës tonë është personi që e zgjon fëmijën brenda teje dhe ndrallë parë është shok për ty. Kjo është shumë rëndësishme, ndrallë parë është shok. Është shok, domethënë mik, mikesh, njëri që ti ja hap zemrën pa frikë, që ja thu të gjitha pa frikë, që të gjykon. Sepse familjarët ne mundën me na gjyku. Edhe të shokët e gjejmë këtë lirinë mas me gjyku. Edhe tash njeri i zemrës të rrath parë duhet jetë shok për ty, pas taj gjonë atjera. Nëse nuk e ki këtë, s'ka kur gjotë. Katër, cerë, ajo vdes. Një tënë, ajo mundet me vazhdu kështu, po në shpirë vdes. Por ato dhe qiftet njën ashtu të paljumëtuna. Edhe shkojnë qiftin falë, qyrin letra, pinë ato, bëjnë këto, sëpse i mungon gjenë themelore, like, mu ullë edhe. Ajde po folim kot, po rrim kot.